Evi Kokalari vjen nga një mbiemër I njohur për historinë e Shqipërisë. Ndonse jeton dhe punon përtej kontinentit, është vështirë të mos e lidhësh atë me historinë e ngjarjeve gjatë periudhës komuniste të mbiemrit Kokalari. E po ashtu, vështirë të mos e lidhësh me jetën aktive që të parët e saj bën për shqiptarët në diasporë dhe jo vetëm. Por Evin mund të dim shumë dhe as pak, sepse në çdo dalje të sajën gjithmonë ka marrë vëmendje mbi emri I saj. E njohur ndryshe me mbiemrin Evi Angelakis, ajo ka qenë antare e bordit të pasurive të paluajtshme të New Yorkut dhe ICSC, antare e komitetit tregtar Ribnis Queens. Gjithashtu ka themeluar Golden Key Realty Group, një kompani që ajo I krijoi disa vjet më parë, me fokus pronat e shumë familjarëve. Qendra tregtare, ndërtesat e zyrave dhe sajtet e zhvillimit. Plot 2 dekada përvoj duke bashkëpunuar në kusht me zhvilluesit në planifikimin, marketingun dhe shitjen e ndërtesave të reja të banimit. Ajo të rojshë vëmendjen duke dalë në skenën politike amerikane si mbështetëse e Trump, e së fundmi në skenën politike shqiptare si mbështetëse e Sali Berishës. Me Evin, ditën e sotme do të flasim për vendimin e saj për të qenë pranishme në Shqipëri, për të njohur pak më shumë profilin e saj profesional në Amerikë, e përmes melodive të zemrës, të zbulojmë pak më shumë nga Evi për te I profesionales. Prandaj dua këto pasdite, prandaj jam përpjekur në dy sezone të plota televizive që personazhet e politikës të dalin nga klishe e politikës, se sa të bukur dukeni kur nuk merreni me politikë. Po pra, dhe kur ndani këto, dhe kur ndani këto copza. Në fakt, është e vështirë të bësh një ndarje mes këtij imazhi, le të them, kur flas bërtet jo personalisht, po bërtet politika, debate, dhe pastaj të njeriu që ne jemi friendly now. Ka një hendep që përpiqesh gjithmonë ta rregullosh? Unë jam gjithmonë friendly, edhe faktikisht kjo ka qenë një gjë që ka dalë edhe me disa gazetarë, që faktikisht njëri nga gazetarët e pash pak më parë. Ka momente që të keq kuptojnë gazetarët kur jenë në politikë flasë, se gjithmonë ke një dinamikë. Kriot të banjera e një imazhi të egër, të fort, po, të patus. Fatkeqësisht duhet jesh pak e egër dhe fort, dhe është keq kuptuar deri në pikën që më kishin thënë arrogante, dhe po bëja shaka që parë kur e pash djalin tuaj. Do të kemi paqe, do bë një paqe në koridor të ABC-s me Eugenin edhe Evin. Ne ai është emri. Po ndigjo, unë nuk e kam problem, domethënë jam keq kuptuar pa diskutim, por që kam shumë gazetarë që kanë miq shumë të mirë. Kështu që ky është ai rast I parë që unë do flas ndryshe nga gjithë intervistat e tjera dhe më vjen mirë që jam. Në situata ato ditë kanë qenë shumë të tensionuara. Besoj tensioni edhe personal ka qenë jashtëzakonshëm. Nuk ka qenë vetëm ajo, por ishte sepse gjithkohon gazetarët ishin tek selia PD-s, ka qenë ajo një nga ato ditët e këqija që kemi qenë aty, ka Basha ka qenë akoma brenda me bodyguardët e vet. Kështu që ka qenë një çik kameramanët shtynin nga, se janë shumë, ishte një grup shumë I madh gazetarësh. Detensionuar, se të them të drejtën, thash nuk duhet të përfundoj në spital në Shqipëri, jam ka që nuk kam kohë të shkoj në spital, edhe por ashtë. Edhe këtë ndjekur Evi, po bën edhe panele emisionesh, modeli aroganti Evi, Evi është arogante, a I ndjek këto, le të themi, post reaction për reagimet e tua dhe përsit e tua, dhe në fakt, është ky imazhi që ti do që të kesh në publik të njëri u arogant, absolutisht jo, absolutisht jo. Nuk është... Të ka ardhur padashje ndoshta ky etiketim apo? Jo, nuk, ajo nuk ishte padashje. Unë mendoj që ai ishte një sulm shumë I mirë organizuar nga individ të caktuar. Jam shumë e qartë se kush është nga mbrapa tyre. Fatkeqësia është që ato kanë përdorur gazetarët shumë për këto gjëra që domethënë nuk mund të ndërhyj si e përdorin ata. Personalisht nuk më bën gjë, të them të drejtën, sepse jam shumë e sigurt në atë që jam. Po të kesh kujdes, domethënë zakonisht gazetarët që gjithmonë ankohen janë ata që unë personalisht se kam gjetur shumë profesional në studiot e tyre. Domethënë ato I thash, ju keni ftuar njerëz pafund që kanë e keni dhënë platform individëve që më kanë sulmuar me shpifje.
duke ditur që mund të ishin shpifje në bazë të personazheve pa kredibilitet që kam pas në studio dhe nuk e keni pas problem. Dhe kur ju kthehem unë, pastaj këtë keni problem. Ka një hipokrizi këtu dhe e pash do me thënë, shumë të tjerë u shqetsuar, në mos u shqetsova fare të drejtën, po it's okay. Po, edhe shtypi në Amerikë, portale të erpasere janë gjithmonë diskutimet e censurës ose jo, të akuzave apo shpifive apo jo, edhe pse etiketohet si vendi demokracisë të shprehurit, por edhe atje ka debate. Për shembull, për ty po të kërkosh, Evi, gjithmonë ka një ndarje në portale, ka shkrime kundra teje, ajo po gënjen, nuk ka lidhje me personazhet e historisë, Kokalarit, ka ardhur e po na hedhë hysyve, të kanë mërzitur, e prisje ti që ardhe jote në Shqipëri do të ndante njerëzit? Pa, nuk e kisha pritur që sulme do ishin kaq të mëdhaja, sepse ardhja ime u keq kuptua sikur unë isha karakteri I ri për të bërë kryetare PD-s, dhe kjo nuk ishte fare në agendën time apo të zotit Berisha. Që e përmendet edhe në këshillin e fundit, që unë nuk do të jem edhe nuk kam asnjë synim. Sepse, faktikisht unë ndjeva që së shpiti do kenë një kryetar dhe do kenë kryesin, dhe normalisht puna ime doja që të mbaronte në Shqipëri, nuk kurse kam mbaruar në Amerikë. Në Amerikë kam shumë punë për të bërë që të ndihmoj situatën në Shqipëri, por në Shqipëri doja të e kisha thënë disa herë, por nuk më besonin, se këtu gënjejnë gjithkohë njerëzit, dhe kur ti I thua, s'kam asnjë dëshirë për të futur politikës këtu, nuk Nuk të besojnë. Po pse nuk u besojnë? Po sepse pa ty del ajo që unë gënjej, ose që unë kam marrë para për këtë, domethënë janë kaj shumë sulme, por nuk më kishte marrë mendje sulmet do ishin deri në këtë pikë. Të them të drejtën të drejtë. Po për historinë familjare, për trashëgiminë familjare, se edhe aty kanë aluduar, që nuk kanë familja, tek familja nuk më intereson çfarë thonë elementet që mua më ka ardhur keq vetëm për një kushuri të largët nga New Yorku që ka ndërhyrë dhe ka ndërhyrë sepse kanë sjell sokol balla me këta të Edi Ramës. Dhe ai ka qenë I vetmi rast që unë jam mërzitur dhe ky është një njerëz që as nuk flet shqip patkeqësisht. Dhe gjithë gjenerata, prindrit e ti dhe kushurin tanë të tjerë që disa janë lindur atje, por ka dhe nga ta që këshin lindur në Shqipëri, të tërë kanë vdekur dhe nuk ishin gjallë që të bënë një telefon dhe thonin që farë bënë. Por edhe ma basa sa e mora veten, më erdi ke që kuptohet të folë për tema që ka qenë shumë I respektuar, dhe me thënë, ato e vini në pikpani që ky është komunist. Një emër shumë I rëndësishëm në miksin shqiptare, Po shumë I respektuar, po kishte një gjë që këto e fusin në atë që ky ka pas ideologjinë komuniste që s'ka qenë kurrë vërtet dhe ky është një njohur si antikomunist dhe pro-amerikan. Dhe kjo më ka ardhur keq sepse shqiptarët e besuan vetëm se po e thoshte dikush me mbiemrin Kokalari, ndërkohë unë marrëdhëniet me të I kisha mbaruar që para 20 vjetër, sepse e shikoja që nuk ishte normal në disa gjëra dhe I kishim ndërprerë, ndërkohë që gjithë marrëdhëniet me kushurinë e tjerë në Amerikë, të Amerikës, domethënë ajo pjesë e Kokalarëve në Amerikë, kam pasur gjithmonë relacione shumë të ngushta, domethënë. Vetëm kjo më ka shqetësuar të tjerë, pastaj fatkeqësisht të bëhet lëkura show. Kërësisht bëhesh kaq e fort, edhe fillon edhe shikon kush I thotë. Dhe sot po mendoja faktikisht, po diskutoja edhe me një deputet të PD-s, po të shofësh rrugën që kemi bërë nga 9 shtatori deri tani, ka kaj shumë personaje që ne na kanë sulmuar, nga gazetar, nga deputet, nga basha, nga gazbardi, nga kudun, po ti marrësh të tërë, dhe është si një luftë që duhet t'i kalosh të tëra pengesat, dhe në fund fundit ne fituam, se kjo për ne, kjo është fitore, fitoria parë, se tani kemi gjërë të tjera më të ndaja. Por që, duhet fokusohesh, po dëgjove çfarë të sulmojnë, gjithmonë kam bërë një gjë në mendje, këta sulmojnë dhe janë njerëz të vegjël dhe I them vetes, këta do harohen. Se ti kur shkon në histori, se vetëm duke shartë, duke sulmuar, ti harohesh. Unë të fokusohem në atë që dua të bëj, dhe nesër pas nesër, e di që do më thonë falemderit sa për një kontribut shumë të vogël që I bënd, dhe kjo më kam bajtur drejt rrugës, shu shumë. Të kisha on point. Kokalarët andej, po edhe njerëzit e zemrës se ke andej, të kam para ta në do një skut të mërzitur që edhe lëndohesh nga gjithë të zalamajit e tiranës, si është jeta për te Shqipëri se ne e njojmë pak. Ma dhe unë kam kënaqësinë që të jem në ndoshta në një nga intervjisat e tua të para që plet me këtë sportivitet për jetën në Amerikë. E di që e lidhur shumë me real estate-et, me pasurit e paluajtshme, ajo është ana profesionale. Profesionale, flas në drejtimin andej, por për ditëshmëria jote, mërziten njerëzit e zemrës andej për Evin që këtej është në presion? Fare.
fare, sepse din që po qese nuk e përballoja dot, nuk do kisha ardhur, nuk do e kisha bër. Ka disa prej tyre që do thon pse shkon Evi rrimë më fare. Këtu? No? Jo, jo, fare, madje miqtë e mi që janë republikan, e kam parë që kam bër, kam sjell disa njerëz me vete, janë gati të më ndihmojnë dhe në të ardhmen. Jam shkëputur pak nga ta, sepse të besoja apo jo, të merë pak kohë të futesh në mentalitetin e përditshëm atje kur kthesh, do të thonë, fillim të është 2-3 ditë, jo, të merë nja 2-3 javë, që të fillosh prapë në mendosh si mendoje me jetën reale aty. Ndërsa unë kur shkoj, akoma i flasë Shqip njërzëve në Amerike, ka presë është merë pak kohë. Me gjitha të jam shkëputur nga jeta aktive, politike, sepse unë kam biznesin, dhe më të nana profesionali, që i vë shumë orë në zyrë faktikisht, si të mos të trejaf të fundet, se po këthesha me një herë, kru që kam punuar dhe në një natës, isha gjdo ditë në zyrë dhe një natës, po se duhet të marrë sa më shumë gjëra. Por po, që, e pozicionuar gjithmonë në New York Evi apo në New York në dhe të kam kohë që kam menduar televiz në Florida, se të tërë po televizin në Florida, klientët miqtë, dhe të më thënë që ta bëj midis Floridës dhe New York, po dua të rrimë shumë në Florida, dhe ky plan është ty nga që erdha në Shqipëri dhe ndodhen gjithë këto. Edhe situata të vijuan këtu dhe do duhet të vijë patjetër. Po, kështu që kur të kthehem kësaj radhe kam idenë që do kem më kohë të marr dal nga dal gjërat e mundësisht të bëj një lëvizje deri në fund vitit, uroj. Si ka qenë emigracioni e dashur për ty? Gjithmonë shqiptarët Amerikën e kanë parë dhe vazhdojnë ta shohin, lajmi që u shtyn vizat 10 vjeçare turistike pati një boom interesi. Gjithmonë Amerika është aty për shqiptarët. Dhe nga ana tjetër gjithmonë është gjëja më easy, bashkë me lule, do ta provojmë, do t'ja dalim. Ti sot je në krye të disa kompanive, por si kanë qenë për Evin? Evi emigrante dhe jo Evi shtetase amerikane. Nuk ka qenë e kollajshme. Nuk është fush me lule, por është një gjë që të jep një, të jap, në më thënë, shteti vetëm që të jep oportunitetet pa fund. Unë shkova në moshë relativisht të re, do doja që të shkoja direkt në shkollë dhe mua mund desh të futesha fillimisht në punë, me gjithë kushurin që kisha, nuk jam asnjëherë, nuk i kam kërkuar ndihmë dhe kushurinve që ishin shumë mirë financiarisht. Dhe gjithmonë kam pas ambicien që në fillim kanë qenë me real estate. Dhe më thënë atë kam dashë që në fillim. Dhe jam futur që do them 9 muajshin e parë, sepse 6 muajt e para kam qenë në Boston dhe ka qenë pak të ndryshe. Jeta ime profesionale filloj sa po lëviza në New York, që ishte qëllimi. Kam pasur mikesha shumë të mira që më kanë ndihmuar në procesin gjatë kohës. Dhe u futa direkt në real estate, nuk ka qenë lehtë për të mësuar, gjëja më e vështirë ka qenë mentaliteti. Ne vinim nga një mentalitet që e kishim vështirë dhe të buzëqeshnim. Është çuditshëm. Kështu e kanë pas për shkakun dhe emigrantët nga Rusia. Dhe thonin për shkakun që rusët janë shumë të egra në kuptimin sepse amerikanat janë shumë të thjeshtë, janë shumë relaxed. Ndërsa, unë mbajmën që ne kishim vështirësi të pusqeshnim gjithkohë, ne kërpresysh ato kalojnë në rrugë dhe pusqeshin, dhe është mirë, sepse të ndronat të energjin, a orën, që i thonë. Ne edhe sot kam përshtypjen që kemi frikë të qeshim. Shqiptarët ndoshta janë shumë ai populli që edhe kur qeshin shumë thonë luj venit se do na ndodhë ndonjë gjë e keqe. Ka kjo ka të bëjë. Jo, kjo ka të bëjë me shtete që kanë qenë nën komunizëm, besoj apo jo, por që kanë ndryshuar shumë. Patjetër, nuk e gjejmë në Shqipëri që njës të serë, thua, nuk e gjej, jo, në asë në Shqipëri, të tërë janë shumë të busqeshur, po atere ka qenë fillim dhe mori pak kohë të futeshe në mentalitetin e tyre, kjo ka qenë me vështira, dhe mentalitet, unë them, të mendosh si ata, dhe të funksionosh si ata, okej, zë, ajo është vështirësia, por, ditë të them, që unë njofë shumë shqiptarë që kanë ardhur në basë 1990-ës, që janë bërë me shpira, me biznese, i kanë të tëra. Ta shti, jeta sociale nuk është si në Shqipëri, nuk është si në Europë, Europa ka diçka një qarm tjetër, por që Amerika është nga vënde që ndojnë kurajoja, gjithdo njëri të shkonte. Ta provonte, pa diskutim. A ka Amerika mosh, thuhet erpasere në biseda me smiqve, Ermal, po shkove pasë 20-ave, i e i vdekur në Amerikë, you are dead. Okay, ja ta të... Ka disa stereotipe, ti thot një shqiptar në Shqipëri. Pra, po shkove pas të 35-ave 20, nuk e shansin, nuk e deltot. Jo, e kuptoj pse, po ditë të them këta, që ime motor erdi, lëvizën në Chicago... Jeta shumë boring, kjo jeta sociale që të shtua... Ashtë boring, dhe me dhe për mua nuk është, se kam tjetër, dhe me dhe... Okej, tani ke një tjetër status edhe është një tjetër pozicionim. Jo vetëm aq, po, dhe me thënë, duke qene shumë e futur me republikanët, si në New York, në shtetin e New York, dhe jashtë, në platformë federale, ne kemi gjithmonë aktivitete, që vjen e puna
duhet zgjidhjat e cilët të shkoja, sepse nuk e ka, dhe me thënë, të merë ka... Agenda ka qenë punë. Gjithkohan, dhe dhe me thënë, nga ana sociale unë sa nkojë, madje, kur shkoja në DC, doja të shkoja me makinë, me aeroplane ke një orë që nuk është asnjë gjë. Duhet të shkoja 4 orë me makinë vetëm që të jem vetëm, sepse është i vetmi moment që kur unë jap makinës vetëm, është jam komplet me veten time, nuk dua asnjë në makinë, nuk dua të më bëj një rritje me vete, ai shumë sepse e ka ish po, dhe kjo e kam dëgjuar edhe disa veta të tjerë ta thonë që janë në këtë pikë, por dua të them këtë. I me motor lëvizin në Chicago 7 vjet përpara dhe ajo ishte mbi 45-at. Kuptohet, këtu ishin burë e grua profesor në fakultet dhe në Chicago dhe fillonin me vështirësitë e emigracionit. Dhe brenda 7 viteve, djali i saj është futur në Harvard University, që ka qenë një ëndra ime, përveç se është i zgjuar dhe ngjan tezës të mund, po e kam fjalë. Të lutem shumë ta, e njefti Evi Kokalarin apo jo? Po doja ti thoj, ai thash të birë, do të thënë thash një pit që kjo që ke bërë ti është çmimi më i mirë që i ke dhënë të dyve për mundin që bën, se morën mundimin e një moshë të caktuar. Sakrificat e zakonshme. Domethënë dua të them që kur ti je në një moshë të caktuar, ti e bën edhe për brezin e ri, nuk e bën vetëm për veten tënde, kështu që nuk unë dua të inkurajoj çdo njeri që ka dëshirën po përgatitur të punoni shumë orë gjata, vetëm kaq. Po jo se ne jemi duam të bëhem drejtor direktivi, unë nuk mund të laj enët, nuk mund bëj kamarirën. Jo, i kam pas disa individ të tillë që është gatuar. Jo, arroje, unë të vinë në Amerikë të ty e të laj enët, jo, s'ka shanse, dua të bëhem në drejtor yteve. E kam parë disa individ. E kupton shakantime, por fatkeqësisht sarkazëm. Dhe është sarkazëm reale, është domethënë se të vjen keq që un kam pasur individ që kam pas miq në Shqipëri, dhe personi rinte në shtëpi se nuk dua të bëj punë të tilla. Duhej të bëj inxhinier dhe çonte grua në punë, një gocë shumë e mirë. Tani janë darë dhe kanë bërë shumë mirë, por domethënë ishte shumë nuk ishte e mirë për ne ta shifshim dhe i thonim asaj që ai ti e ke pasur këtë kompleks që un erdha nga Shqipëria me një familje të nderuar, të lartë akademike, un të bëj për shembull të laj enët, po marr një jo fare. Ka që këtë komplekse të evi? Jo, un kam punuar. Çfarë punësh ka bërë Kokalari para se të jetë sot head of? Un kam punuar në Boston, ka qenë midis vajtjes së parë dhe duhet kthehesh nga Bostoni se do kisha intervistën e green card të dytë. Domethënë kisha 3 muaj që të punoja për biletën që të vjen në Shqipëri të bëjë intervistën e green cardit të dytë. Dhe atëherë kam ndëtuar me kushurinë në Boston dhe punoja në një pizzeri si kashiera. Okej, dhe në një herë më thonin ai pronarin nxjerr pizzën se po digjet. Dhe unë jam djegur dhe kam qarë. Jam djegur sepse unë s'kisha bërë asnjëherë punë në shtëpi nga që isha e treta, s'të vinte ralla, nuk është se edhe mami thoshte, domethënë mentaliteti shqiptar vetëm ai që mund ta jepnin. Atjetën e fëmijërisë që s'ka pse të bësh punë. Po pastaj kalon, e mëson, edhe thua, okej, u dogje, herës tjetër qik më me kujdes. Me kujdes herën tjetër. Po, edhe nuk i thash asnjëherë ti mos më jep këtë punë, se puna ime s'kishte lidhje fare me ato, por që ndonjëherë ti duhet futesh në mosh. Domethënë ajo ka qenë një. Pra një pizzë Evi Kokalari pas ka qenë diku andej ndonjëherë, jo. Jo, e kur e kam ishte nga ato fura të mëdha, dhe ishte shumë e vështirë me thënë të drejtën, unë isha nga 21 vjeç. Pastaj kam punuar tek Italia në aeroport të Bostonit. Dhe check-in e ke parasysh te gate-i. Ajo ishte çik më fun se kishin janë 2-3 shqiptarë aty, që ishin ata ishin komplet të mësuar, domethënë me sistemin, se kishin qenë aty para meje. Dhe ca ishin në shkollë dhe bënin part-time. Po realitaria nuk paguan të mirë, paguan dhe $7 e gjysëm për orë, që ishte shumë pak dhe në atë kohë. Megjithatë ishte një vend pune sa për të bërë lekët e biletës që të kthehesh atë merë green card-i dhe pastaj kur u ktheva vajta direkt në New York, pata pak shans, sepse një me kisha ime që ndam shpim fillimisht, tha, ti shkon në shkollë për real estate, unë po shkoj në punë, dhe ajo e mbuloj këto shpenzimet kryesore dhe e ke parasysh u futa direkt në real estate, po i kam bërë, dhe okay. Dhe ato. Ne u marrëm vesh me sy, kodin e kuptuam, ja për ju në ekran. Kemi ta detaje, kështu i regulojmë bashkë, ka lezet kërë e bithonë që drejtë për drejtë edhe Evi me kuptojmë në sy tani jemi. Okej, kur vim ande nga New Yorku, i bëjmë zile Evit, ka pasur një frym bashkëpunuese mes shqiptarve, jo flas tani, po ndër vite, më vjen ndërmend Fadit Berisha që e puth fort dhe përqafoj fort, që të ka bërë foto shumë të bukra, një mik i shqiptarve atje, po a janë vërtet ti e shumë të tjerë personazhe që gjithmonë kanë qenë aty për një shqiptar në nevojë? Fadili ndërsa më shumë se unë. Pa, do më dhe po duhet jemi të sinqertë. Fadili është gjithmonë si pishtar në... Që bashkon komunitetin, shqiptarët. E bashkon dhe i limon, jo vetëm të Shqipërisë, po dhe të Kosovës. Po të shkosh të studio e Fadilit, zakonisht gjenë personajë nga më të ndryshme, gjithmonë aty takohen të tërë.
Ka frymë bashkëpunuese apo luftuese mes shqiptarëve? Se ka dhe nga ana tjetër zëra që thonë që shqiptarët nuk e ndihmojnë në fakt shumë njëri tjetrin në USA. Varet, jo, nuk ma hamëndje, dhe më thëmë varet për qarë diskutohet, për qarë duhet ndihma, por komunitetin nuk është as pak i vogël në New York. Di shumë njerëz që ndihmojnë, pa fund, dhe më thënë familjet e reja që vinë, por kam idenë e kemi kaluar pakat problemin, për shumë 20 vjetë për para kjo ka qenë shumë e përhapur, se kishe shumë shqiptar që po vinin në të njëtën kohë. Fluksi, mungesa informacionit, kurse sot besoj gjërat janë shumë ndryshe interneti, dhe më thënë informacionin ti e merë për parë se ti. Ti shkon gjaja zhërnuar në Amerikë, shumë informacionin në shpatua. Pikër, danglishën e kanë shumë mirë të shqiptarët në përgjithësisht, kështu që nuk është kaq keq, po Fadil Berisha është imbler. Ai që imbler. I thash Evi, ti do ikësh nesër, se mezi gjetëm mundësinë ta kishim sot, nuk do ikin në Amerikë, apo do ikin në një tjetër vend. Dhe zbuluam një raport ndaj themo Evi, mos bërtisni politik, bërtisni për gjëra zemre dhe shpirti, sepse ti ke një raport, ke pasur në fakt, por më pëlqen kur them ke, sepse kemi humbur njerëz në jetë dhe kemi gjithmonë në zemër dhe ata ikin fizikisht, po janë tanët. Një raport shumë të mirë me Ueda Elsa jetë. Unë normalisht isha nunaja e fëmisë, por me që Ueda ka qenë muslimane, jati ka qenë katolik, nuk donim bënim një pagëzim kishe, por që normalisht isha nunaja dhe do bënim një ceremoni, faktikisht, por në basi ndolli së mundja saj, Covidi, e shtyu si proces dhe të them të drejten, nuk e kisha imaginuar që si histori dë mbaronte në mënyrën që si, nuk e besoja që e nuk do t'ja dilte. Në Shqipëri u folë që Ueda, ndjes pas, ja ku kemi dhe një foto shumë të bukur, nuk e kishtë ndarë me njerëzit më të afërt, së mundjen, vuajtjen, ishte Evi në komunikimet të fundit? Pa diskutim, unë kam ditur që kur ishte dyshimi dhe do shkonte për biopsi. Më thërë, unë kam ditur disa ditë për para. Dhe i kam thënë është pa mundur që ti ke një gjë. Dhe më thënë, ti asë nuk pi cigare, asë dhe më thënë, ka pas një jetë të pastor. është pa mundur që ti mund të ndolli ty. Dhe më thënë, një shumë e shëndechme, overall, për të pasur. Po, tha, ke shumë drejtë. Bori biopsin, bas një ave duhet mërë të në telefon. Dhe thë shumë, pëse nuk mërë një telefon, dërgova një tekst më merë, dhe më tha që nuk është gjë mirë, dhe të them drejtën reagova se nuk e prisja. Dhe pasaj thash, okej, filani, e kanë kaluar, nuk është në një gjë, dhe më thënë, me miksin e sotme, nuk është absolutisht asë një gjë që nuk kalohet. Dhe më thënë, unë kam ditur gjatë gjithë procesit. Ajo që më bëri përshtypje mua tek Ueda, se Ueda ka qenë shumë si fëmi, po të shikoj, e vetëm nga pamja që ka pasur, e pusqeshura, ka pas një sinceritet fëmijor, dhe me thënë në moshën tonë, dhe me thënë është shumë më nurturing, më mother, ajo është si fëmi. Po kam parë një forcë gjatë periudës së mundjes. Të trajtimit, të kurimit, të luftës me së mundjen? Ajo ka qenë vetëm duke pusqeshur dhe unë s'kam pasur në njerë problem që ta inkurajoja. Këtë nuk e kam problem kur të inkurajoj njërëse. Pra, energjia dhe fuqia nuk ishte rojnë asë moment. Jo vetëm aq, po ajo shkon të gjithë kohë në spital e veshur e lyer, edhe me shakara. Dhe me thënë, shkon të aty dhe argëton të tërë, me mjek, e donin shumë. Dhe pësa e re pyesja, se faktikisht ajo bërë një kurim, kurime që bëhen zakonisht për të raste, dhe që të debolojnë. Dhe nuk është janë kuar kur. Dhe me thënë, asë për të ngrënën, se ti të humba jo dëshirat të ngrënës, ajo, ajo njëri nuk a qarë një herë, ka pas një forcë shumë të madhe, dhe sërish prap, asë njëri, asë jetëri nuk e besonim që zdoja dilte dhe me thënë, kjo ka qënë mua më ka gjetur në një ditë që nuk e prisja, të them të drejtën, dhe ka qenë godë gjajë rëndë. Se morë dhe vesh lajmin e ndarjes, ishë midet sociale, si që edhe në Shqipëri? Se uzgjova në mëgjes, se ne jemi 6 orë mrapa isha në New York, dhe një këshurira ime më shkruan që fari ka ndollur Ueda's, edhe dhe më thënë mërat avani në kokë, se unë e dje që e kështë ndollur Ueda's, por që Amerikanët tonë një në denial, që vetë vetiu ti nuk e pranon, asa jo, nuk e pranon, të dhe me thënë, po luftoj, e di që e smur, po nuk e imaginon kur që nuk doja dalësh, dhe ishte të mersi ishte, ajo ditë ka qenë, jo vetëm e ditë, po ka qenë shumë e vështirë. Kështu që nesër është në ratë të parë që do i këtë vizitoj Ueda,
dhe të merre me djalin që është goxha mirë moralisht dhe nuk e ndjen, më thotë jati, dhe do filloj të ndërtoj një relacion me të birin, tash që është një gjë që unë dhe ajo e kemi diskutuar shumë herë. Por që ka qenë djali një nga pishmanet porosit me smikeshave apo ajo kur nuk e diskutoi faktin që mund të largohem nga kjo botë? Për shkak të fuqisë të tij, ajo ka thënë kishte vetëm këtë që nëse ka një person që do i besoja, je ti. Po është bërë si gjysmë muhabeti, sepse asnjëra unë nuk e besoja kur që do arrinte dita që të shikoja. Asnjë besoja ta diskutoje, që fëmia do humbte ata, po ti gjithmonë kur e ke një fëmijë thua që domethënë e ka thënë seriozisht, po faktikisht, ma ka thënë seriozisht pare se të smure, ose pare se ta dinte që erdhi në New York, ajo fotografia është në New York, është në një restorant në New York. Dhe atëherë kemi diskutuar, edhe djali ishte shumë afër me mua, do të thonë ishte se është fëmijë shumë i mirë, është një fëmijë shumë i qetë. Si e jema, por... Zotë jetë dhe shëndet. Pra nesë do t'jesh të takosh në dashurit të tua, Gabrielin, Gabrielin dhe Wade-in. Bashortin, por edhe Wade-in. Një buqet me lule tek Weda. Në fakt ka qenë një ngjarje që edhe në Shqipëri na ka shokuar të gjithëve, jo vetëm ne që kemi punuar me të, por Weda ka qenë një nga simbolet e entertainment, media, televizionit, fillimit demokracisë. Weda ka qenë dielli në ekranet shqiptare dhe ka gjithmonë rrëqëthje. E kalojmë këtë moment të vështirë dhe përqafojmë pjesën tjetër të familjes së tij. Dërgoj përqafime në emër të shumë shqiptarëve, se jam i bindur që edhe tani janë emocionuar teksa që bërë këtë rrëfim për një diell si Weda Elsajet që i mungon shumë shoqërisë shqiptare. You are all I need. Çfarë deja vu të vjen e të sjell kjo këngë? Kjo ka qenë kënga e imja dhe e ishburit tim, e preferuara që në dasëm gjithmonë të kërcesh një këngë të ndën. Dhe fatkeqësisht kjo që e jona dhe të tërë na rekomenduan që mos e bënim të këngën tonë, por kjo ka qenë kënga jonë që nga fillimi që jemi takuar dhe ngelet e tillë. Kështu që sa herë dëgjoj me shumë qejf dhe më shkruan te ai gjithashtu që ai e ka akoma këngën e tij të preferuar mbas kaq kohë që ne jemi ndar, se kemi një relacion shumë pozitiv. E disa veta thonë tani kjo nuk që ka në Terezi, flet me kaq pozitivitet për një gjë të mbyllur, për një gjë over, ti e di që në Shqipëri gjërat kur përfundohen me sherrë shamat, me mungesë respekti. Po, absolutisht fare, madje ne kur kemi pas shkuar në gjykatë që të ndajshim, më thoshte avokatja ime për shumë, në baronim seancën, unë dhe a ishko në për drek bashkë. Dhe jo më thoshte, avokatja ju jeni vetëm. Jeni të sigur që të ndani dhe që pëndani. Po, shiko, ne nuk ndam për punë dashurie, këtë se kemi pasur kur problem. Dhe sot e kësaj dite, familja ti sidomos, më do shumë, e jema ti deri vonë më silte, se grek me origin, dhe jo gatuan të shumë mirë. Kjo nuk është dajgjë grek, po e jo më ka qënë e lindur në greqik, shu që gatuan të shumë mirë dhe më silte gjithmonë. Kanë qënë që kalicunja nga Kreta, këta ka qënë nga Kreta, që janë tradicionalet të Kretës. Pra, raporti me vjerën pas ka qënë fantastik. Me vjerën, me kunatat, madje, kur i mindar, ato rinë nga na ime, dhe më thënë, ai shumë, dhe më thënë, jemi shumë relacione respektuar, gjithë fisi e tyre më ka dashur shumë, dhe kemi pas një, edhe ndarja them, ka qenë deri diku shumë e shëndetshme, që është pak e çuditshme të thotë. Mendoj që duhet parë kështu, shumë organike, këto ndarjet me luftë të tretë botërore, të vjetë në kam pak. Nuk e pse, për shumbull, dhe po të kesh një relacion të arqë në bas ndarjes, personi që ti i ri duhet të ketë respekt për të shkuarën tënde, sepse ti duhet kesh respekt për të shkuarën tënde, në që ose ti fillon një relacion të ri, kjo është mendimi im, mund të jem naive, po s'kam pasur probleme këto anë, nuk më duket diçka normale që ti të kesh një respekt për të shkuarën tënde, se po nuk e respektove ti, nuk e respektove dhe personin që vjen në jetën tënde. Dhe unë uroj që ish burim të ketë një jetë shumë të mirë në të ardhmen me dikë, me një person që për te do t'a doj një, nuk smuresh vetë. Kjo është gjëja kryesore, kur ti ndarjet se nas njerë të mira, dikush vuan, zakonisht, për e jona që e më shumë pun logike, dhe faktikisht, gjitha ime ndryshoj shumë bas ndarje, si janë në profesionale, si janë në politikë, dhe politika që unë gjithmonë kam dashë në merem të qonë gjitha ndej me ultime, dhe unë e më gjithë konë duke ultuar, dhe kjo është e diçka që nuk përputhej me jetën që donte ai që ishte shumë më i qetë, dhe unë e kuptoj pse, sepse ishim shumë mirë financiarisht, nuk ishte nevojë të punoje, vetëm që ndonjëherë ti ke lindur për disa gjëra dhe do t'i ndjekësh, por që
Unë uroj që shumë femra të kuptojnë që është gjithmonë më mirë të gjesh një gjuhë të kujtosh që duhet kesh respekt. Sepse në qofse ti ke qenë i martuar dhe nuk e respekt për atë që ke bërë ti për martesën, ti nuk e respekt për veten tënde. Këtu fillon, po ta marrësh. Këtu është e gjitha, duke nisur nga respekti ndaj vetes dhe ndaj tjetrit. Nga vetja në radhë parë dhe martesën duhet ta marrësh si institucion që ti e futur me dëshirën e plot. Okay. Dhe është më e shëndetshme, them. Po faleminderit shumë Evi Kokalari për këtë dozë sinqeriteti dhe shkojmë pak tek kënga e dytë. Do t'na befasoj, nuk e di, dëgjojeni pak. Asnjë gjë përveç serinisë time. Domethënë kushdo që më ka njohur mua në vitet e gjimnazit, e ka ditur që Evi dhe Shade janë bashkë gjithkohon. Dhe ndoshta po të kemi miq që e dëgjojnë këtë do qeshin sepse e din kuptimin, po Shade jo vetëm që më ka ndjekur gjithkohon në rini, po më ndjek edhe tashti. Është një nga këngëtare që unë jam këthyrë vazhdimisht dhe i digjoj gjithë kohën. Ke që një studente rebele, ndo një të pa bërë? Në... Pa shumë. Vërtet? E të Sami Frashri, sidomos, në gjimnazi, të jam e sigur që ka plot histori që mund t'i thonë mësueset. Me dashuri, brënda, por që dëmë dhe nuk kam, ka pasur shumë. E di që edhe unë jam samist. A, dhe ti e se njështë? E mbyllim e misionin tani. Nuk pëtë atës, në qarvitin nuk pëtë atës. I bëm golet në emisionin. Shumë vetë, i zollë balë të energji. Êshtë gjitha energji. Një samist për një samiste. Shkojmë pak tek, kjo melodi. Unë s'kap që në asjën Ameri, të aplikoj për këtë vizën 10 vjeçare. Do bëjë shumë mirë. Zonja ambasadore. Të përshëndes. Mos ja kërko kur i ulur me mua, se kërë e shanset tjetë s'ke për të marë. E ke presu shumë, pa e gjenjë një moment tjetër, kur si jam unë vërdalë. E humba, po jo, ju keni nxjerë dhe foto, ti këtë reguar që dhe shumë friendly, ka ndryshuar gjatë. Ka isorira gjatë, ka ndryshuar gjatë. Po ta montaj, i hiqen i këtë pjesën se lata. Ma bëre dëmë Evi Kokalari? Një gjotë e shetë, po ta refuzuar, në basë kësa intervjistës live. O zot, ma bëre dëmin... Da bëjmë problem. Po, unë dhe jam të reguar ka që mirë sot me ty. Ma bëre dëmin ka që shkolla. Dhe gjo, fatë ke si shë prezenca ime në njërë bënë shumë dëm. Vetëm duke qënë prezent. E ke përësë shë që më falë në qësë të refuzon. E dhe i tem betës në bau ndo njërë manë, mos u bëjmë ka që mirë në ekran. Sa të hiki unë, fillom shati dhe më. Jemi në regu. BB King, why? Amerikë. Amerika është, kanë ndjekur që nga fillimet e mia në Amerikë, kam qenë njëri i bluzit, kam qenë në një nga koncertet e BB King dhe është një nga gjendra që unë ndjek dhe dëgjoj gjithkohon gjithashtu. Dhe sidomos kjo këngë është një nga këngët e mia preferuara ka që për 20 vjeçarin e fundit dhe ka me Eric Clapton, faktikisht ka një duo shumë të lezeshme në gitare. Rastisht shpesh ti shohësh... Ka vdekur ai tani. Jo, jo, nuk flas për BB King. Flas të jesh në koncerte jazzy live, në evente gjen kohë edhe për një muzikë të parë në skena për si gjalli? Është Evi njëri që pret një bilet shkon në koncerte? Vetëm për BB King kam bërë dhe the Broadway shows në New York. Po ndryshe, do të thënë kam dashur të bëj të shkoj tek Shade for sure. Dhe kuptohet nga që shkoj rall në për koncerte if ever. Mundojmë që t'jem në rjeshtën e parë dhe ta kemë experience të plotë. Por që BB King e dia që do t'i vinte një moment që dhe mund t'i këte, kështë një koncert në New York dhe thash duhet e shofë, se di edhe diqë pas nga një viti kam den. E kape koncertin? E kape koncertin, ta njën për ngellur vetëm Shadej. Si dhe Kristina edhe Evi është goca e babit. Pikërisht. Kjo faktikisht e zdoja të prekesha që parë me u e idëm, edhe nuk duhet prekem, se jam shumë e fort nga natyra, por... E pashmangshme lotë të tuaj të rrjedhin për babin? Ups, I'm fine. Kjo ka qenë kënga që kam kërcyrë në dasmën time, por nga që babi kështë e dekur për para. Kemi marrë masat? Faleminderit, si kam marrë masat. E kam kërcyrë me Vilson Kokalarin, që është një personaj tjetër në familje, që është marrë me Apollon 11, që fëse këtë ditur ka qënë inxinjeri. Pa tjetër e di e kam dëgjuar edhe rëpimin të inxinjeri parë, për ulljen e parë në hërë. Dhe vëtish dhe aji, por që aji ishte i vetëmi person që më kujton të babin. Edhe nuk e digjoj shpesh këtë kongë, se nuk do të prekem, po kjo ka qënë ajo lidhja që më kujton të dy ata.
Po, reklama. Ka moment, nëse ka pasur miliona që ke thënë, sikur edhe një herë ta përqafoja, sikur edhe një herë më binte në përëndra. Asë nuk dua ta mendoj momentalisht se nuk është mirë qaj në skenë. Ermal Peçi që pan syt, lotët e Evi Kokalari. Vetëm tim ke bërë të qajnë, që të qemi, që të plasim, të plasim. Asë një nuk ka pasur mundësi në bëjmë mua të qajnë. Janë një që pan syt. Babi prapë. Jam rritur me këtë këngë. Kuptoj Gjirokastrit, shkoj gjithmonë në Gjirokastrë, kështu që ka qenë një lidhje, po pash edhe kameramanët që po e ndjenin këtë këngë. Kjo është një këngë që kam idem prek shumë shqiptar. Kokalari kam pas toka faktikisht në Janin, dhe më dhe kam pas një histori dhe sa herë që dëgjoja në radio kam qenë me timate vogël dhe ai fliste dhe është ajo nostalgjia, dhe më thënë, Gjirokastrën kam gjithmonë zemër nga babi, me qizë se kam qenë e lindur në Tiranë, edhe kjo këngë më qonë direkt atje. Nuk e di sa ke parë ti programe televizion shqiptar, po nëse dikush të ishe në vendin tim nga moderatorët, por edhe moderatorët femra, do të stër mundon një shpirti ndani për babin që ti vetëm të qaje dhe të bëje pa fund lajme. Dhe unë këtë nuk e bëj. Se ti... Nuk e bëj se... Ti doj që të njëlemi shok ne. Nuk do e bëj dhe nuk dua që të bëj hilet e portaleve, klikimeve në kuadrat të raporteve njërzore. Për shëmbull, ti ke treguar gjithmonë fuqinë një zonje e cila ka folur, ka treguar të mira dhe të këqia të personazheve të tjera politike. Suet që në Shqipëri gratë luftojnë shumë njëra tjetër. Nuk e di është vetëm apo jo. Ah, I love her. Zonja Berisha? Shumë sweet. Zonja Berisha futet në kategorinë time moje, që është njëri qetë, i butë, e ëmbël, me klasë, proper, që i themi në anglisht, nuk di si quhet në Shqip. Dhe më thështë, është një nga personajet më të ëmbël, dhe më vjen keq që po shkojnë në gjithë të qëfar ka ndodhur me non-gratën, që është bërë dhe kjo non-gratën, të më të gjë është skandalose, por shumë e mbërë. Nëse njëse me kaj dashuris, do shkojmë kur të e dhjeta. Një sugjerim për zonjën Berisha? Misor, ndoshta, ose nuk e di, di qka? Absolutisht, asë një gjë. Shkojmë të këpoto e dytë, përshëndesim këdo që është në këtë testim. Personajë i dytë, zonja Topalli. Mua nuk më përshëndet. Nuk të përshëndet? Dhe më kanë tanë. Kur kemi pas, salutime kanë qënë sepse kanë përshëndetur unë atë. Ka ndollur një herë në studit e Blend Fevziu të fëtot fare dhe kam shkuar i kam dëndorën dhe pasaj kam përqafuar kur jemi ndarë që të kuptohet që unë s'kam absolutisht asë një që për asë një. Dhe edhe në kongres më kaloj me brap, nuk më përshëndetur. Po e thamë publikirë sepse më ka bërë për shtypje. Ka të qka që të nuk e di në raportin tuaj? Nuk ka absolutisht asë një gjë në raportin tonë, por më thonë që kjo është reagimet e saj në përgjithësim me femrat, dhe kur kanë qenë në pozicion, kanë bajtur shumë femra largë, vetëm që dali në planin e parë, dhe në kongres ishte ullur Monday, pasaj erdi dhe ullë basmi dhe zonjës Berisha, kam idejnë që të ishte në ekuadruar në televizion, po nuk në përshëndeti dhe unë së djeqë ishte edhe kur e parë për i thëshë. Këmë ka bërë shumë përshtypje dhe dhe më të kam pas shumë simpati së shefor dhe mund t'ishe një rol, dhe mund t'jeta koma rol model fantastik, por që gjithmonë i kam bajt femrat larkë, që të djetë vërëm dhe ja jeshtë gabim shumë i malë për femrat që ka nevoj. Ok, një tjetër personash që shojmë tani në studion ton, nga zonja Berisha, Topalli, shkojmë tek, Spiro Palli, Edisa. Më vjen asë një gjë. Asi gjë? Absolutisht, nuk... Ok, jo, edhe... Përveç një fotografi që është në Facebook që bëjnë shakare, që vetën fotografi të kësa i bëndë, absolutisht asë një gjë, edhe e kam dëgjuar një dyherë në debate për para zgjedhjeve të 25 prillit, për s'kam, është... Mirë, respektoj gjdo në ndjesit të ndën, një tjetër personazh politik nga Elisa Spiro Palli, shkojmë tek, Krye Mali, Monika. Monika në dua. Monikën e do? Po, e duaj sepse është shumë agresive dhe i futet diçka edhe e bënë. Dhe në zgjedhjet e Luzim Bashës, unë e di që kjo ka bërë vetëm, dhe me thënë luftën, me si përpartim, për lësëim, për të bërë koalicionin, për të arritur një gjë. Dhe është një njëri shumë flexible, dhe me thënë, me Monikën mund të flasësh për çdo lloj teme, dhe gjithmonë ngjire, dhe me thënë nuk e ka atë, është shumë chill. Ka një të gjusëm ko, do në masakrojt të dybe nga regjia. Një tjetër foto pas zonjës Krye Mali është, një tjetër personash, e shojmë pak,
Grida, Duma, ka gjithmonë një tonalitet, grida, zë, debate, akuza grida dhe akuza. Grida është e bukur dhe ka pasur potencialin të bëhet një nga figurat më të forta, sepse nuk është se nuk ka inteligencën, por që i mungon thelbi që e mban një person real dhe genuin, dhe kjo ka qenë, dhe të tjerat asë nuk po i futem këtu, po djenë, më thëmë njëve të mija. Lajmeve nuk e di sa i ndjek lajme të rozë, po, uaj, qëfar? Nuk e di, pash në një lajmë të shtia, po, për para. Jo, jo, flasë këto ditë për reagimin të ndaj Blona Qeretit. Qëfar ndolli me Blonën? Evi Kokalari shpërthen kundra Blonës, Evi kundra... Po, shpërthen i thënë, këto do me thënë, nuk është se ishe shpërthim fare. Ishte diçka që mua më erdhi keq që asaj ju bëj një nderë, ajo u pyet për të marrë pjesë, dhe ju kishte thënë po, unë nuk e di këtë fare. Dhe të nesmen e ktheu dhe tha jo. Dhe dolën portalet, dhe do të thënë, portali që dhe Blona Qereti tha jo Berishës, ai që një gabim fatal, unë isha prezent, unë kishe diskutuar me mua, mori mendimet e dikujt që nuk duhet i merte nga Amerika, dhe më erdhi shumë keq, sepse nuk ishte shumë gjëra të tjera, dhe më thënë që... Pa ti ishe më shumë kundër veprimit të saj, apo prezentës të saj në PD? Ta shti është shumë e komplikuar se kaq, okay, por realiteti është ky që ajo kishte thënë po fillimisht dhe prandaj u fut në listë. Nuk asnjë nuk është futur në listë pa na dhënë aprovimin dikujt nga këto që po e bënin listën. Dhe ajo e ka ndihmuar për dënat të shkuara, këtë e di dhe unë e di që ajo do se Liberishë, nuk është se, domethënë e di vet. Por fakti që ajo u kthye dhe tha ajo të nesmen, dhe së të mos dhe pa folur me grupin, pa folur ajo duhet kështë e ngritur telefonin në ratë partë mërë të mua në telefon, për këtë qofë se kështë e një diçka, një gabim fatal i asaj, dhe kjo ishte rasti vetëm që e duke që kjo ishte një nderë për ato, duhet a mërë të si nderë, nuk e di nëse i kanë bërë një nderë tjetër ka ishtë malë në Shqipëri Bleonës, sepse i kanë ndjekur paka shumë gjyrat se si shkojnë këtu, dhe duhet ishte të reguar shumë diplomatike, shumë e kujdeshme, për shumë arsyeja. Të falenderoj shumë për këto rrëpime, ndjes për sy çka të lotuara, por jeta ndonjëherë është edhe lot. Por është loti është gjithmonë fuqi dhe është kujtim për ata që si kemi për të thënë që ju duam shumë. Rrugtim të mbar nesër për shafime atje ku do të shkosh edhe më beso të duan më shumë dalet të tilla ku edhe loti bëhet më njerëzor. Faleminderit shumë dhe do e kem dhe mbaj këshillën. Edhe do ta marr atë vizë turistike, hapë telefonin.